Trajneri i vllaznisë Armando Cungu është i mendimit se në kampionatin shqiptar tashmë ka nisur skenaret dhe në kushte të tilla ai dhe skuadra që drejton ndihen të vetëm. Duke kërkuar ndihmën e tifozëve, numri 1 i bankinës shkodrane ndalet edhe tek ndeshja Rallës me Kukësin, për të cilën thotë se duhet vlerësuar maksimalisht, e ndërkohë kërkon angazhim maksimal edhe nga futbollistët e tij për ta kaluar me sukses këto takim. Në 2-3 javët e para unë kam pa një vëllazni me shumë karakter, me shumë grind, me shumë zemër, me shumë dëshirë në fushën e lojës, por që i tham drejtën u zbe pak sidomos 2 javët e fundit, në Vlorë edhe sidomos pjesa parë e Laçit. Po natyrshëm që vetëm fitoria do të thotë shumë, 3 pikë në këto kushte. Megjithatë, thashë më përpara, ne do të çojmë punën tonë, do të bëjmë punën tonë ashtu siç dina për ta bënë. Por shumë gjëra tashmë po shihen se nuk janë në dorën tonë. Unë besoj se po shihen haptas, qartas. Të skenare nuk mund të them se janë kundër vllaznisë absolutisht, por di të them që kam thënë fillim vllaznia është e vetëm dhe si e tillë po rezulton. Me kontingjentin që kanë në dispozicion, do të kërkoj maksimum nga gjithë djemt dhe jam i bindur që nëse vëmë shpirtin në fushën e lojës mund të arrijmë rezultate. Cungu ka diçka lë me parardhësit sepse sipas tij futbollistët e vllaznis janë stërmunduar, megjithatë është i detyruar që me kontingjentin në dispozicion të bëjë më të mirën. Këtu janë shtrydhur njerëzit që limoni deri në limitet maksimale dhe nga ditë në ditë presin kur të bëjnë bam. Fatkesisht po bëjnë ka një më duket bam, por sa të them, më tepër, nëse kena për të kërkuar falje, këtë do të thamë sinqeritetin më të madh, kena për të kërkuar falje të madhe tifozëve Shkodrës. Në këto momente që ndodhemi dhe në këto vështirësi që ndodhet ekipi vetëm tabelën, por edhe thashë më përpara edhe me kontingjent, kena nevojë më shumë se kur për mbështetjen e këtyre. Vllaznia Kukësi është sfida shumë interesante e ditës së nesërme, ku Cungu do të ndeshet me skuadrën që e bëri të njohur edhe në arenën ndërkombëtare. Megjithatë, tashmë është histori tjetër. Ai përket vllaznisë dhe me të do të kërkojë suksesin.